mënyrë delikate, kryshtërimi është liturgji praktikisht e transformimit shpirtëror drejt takimit personal me Zotin. Mos harrojmë një fakt që krishterimi dhe islami kanë diferenca shumë të mëdha teologjike. Këtë gjatë du të kemi parimisht kuptume. Do me thonë, edhe pse ne kemi tendencen që me thonë që ne besojmë në një Zot, jemi fe abrahamike, etjere, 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 diferenca tona teologjike janë njërë masive të mdhaja. Ne këtë gjatë duke... Diferenca egzistojnë të dyat, si kur të ishen të njëta, do të shkryshen. No, e që e përfëm diferenca teologjike, sepse e kam pa një tendencë. Shiko, Jona, më falë që po marë pak kohë, po kam dëshirë me shërru. Ne e respektojmë kohën, sepse si do mos që e zhuar ka qerët për ne. Kam dëshirë me shërru këtë gjatë. Diferencat nuk kryojnë darje, por kryojnë pasuni. Dhe fatkeqësisht ne kemi shumë pak mendimtar edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, që merren me çështje të tilla. Ne kur e bëjmë një diferencë nga dikush tjetër, ne e quajmë darje, e quajmë largim. Jo. Unë e bëj diferencën për me kuptu pasunin që ekziston mes të dy palëve. Dhe në këtë rast, diferenca teologjike islame dhe okay. diferenca teologjike krishterë me bëmu pa në këtë pamje, po e shohin Zotin në dy konvertime të ndryshme. Krishterimi e shef Zotin si një akt i dashur etj etj. Islami e shef siç e ka pa hebraizmi. Angel, për shembull këtu kërkoj njerëz që po ndërpres, sepse po bëjmë kështu një krasje mes të dyave për të sqaruar edhe njerëz që po na shohin se cila dallon nga tjetra. Por ta zëm, është një trend këtu në Kosovë që shumë njerëz imam apo të ashtu quajtur imam flasin edhe për çështje tejet private të njerëzve. A e bën këtë kisha katolike, apo është gabim që e bën islami, apo e bën edhe katolikja dhe nuk është gabim? Shumë të azim, nëse ke nevoj për shambi mund t'ja, për besoj të kanë dalë diku në rrjetet sociale, ndë njerë. Faktikisht recepta... Për shambull, a duhet shkuar gruaja në deti? A duhet zhuar gruaja nga vendi kur hy buri në shpe? Aten janë disa çështje që kam përshypi që e dëmtojnë edhe vetë fenë islame. Shiko, e kam parasysh, gjithë ato mesazhe i kam dëgju, edhe janë trend në WhatsApp, trend në TikTok, trend gjithka. Fatkeqësisht, feja nuk është me recepta. Ne nuk shkojmë te doktori me marrë recepta, edhe faktikisht është keq interpretim. Për në mendimin tem modest, unë e çmuj kështu. Feja të fut në një proces që të ndryshoj interioritetin tonë, dhe si pasojë e atij transformimi ndryshon veprimi yt. Ne nuk mund të ndryshojmë veprimin. Zotri Gjuxha, do ndalim në këtë pikë, më intereson të di. Nëse sot feja ka pikërisht atë rol, apo ka edhe rol tjetër, po me konotacion krejt tjetër orientimi fetar, përveç ati shpirtëror në këtë rast. A mund të specifikosh më mirë se është shumë generike, po çfarë konotacioni? Në momentet që po futemi në fe, në përse cilën fe, personat ndryshëm me apo pa vedije e shojnë atë si kur një formë të përfitimeve të gjërave tjera, përveç përfitimit të qetësisë shpirtërore. E kuptova tani, e kuptova, faleminderit për shërimin. Problematika është shumë e thjeshtë. Njerëz për çahin fe është këtë individuale dhe mund të përfitojnë çadione, interesin e tyre me plotësu. Por për mua në këtë rast me cilën flasim ne, aktualisht, ne flasim për një përfitim të qenit patriotik, qenit në mbrojtje të identitetit tonë kombëtar. Për mua, një kritik shumë e thjesht për mua nuk qëndron. Nëse ne do të transformohemi shpirtërisht në krishterim, unë mendoj 100% që do të jemi shqiptar shumë më të mirë. Por nuk mundemi me thonë që krishterimi është vetëm një zgjidhje për të mbrojtur popullin shqiptar. Më fal, zotri Gjuxha, do të jemi shqiptar më të mirë sepse ata shqiptarët që janë musliman? No, nuk e them këtë pyetje, nuk e them këtë pikpamje. Unë si krishter, krishten, unë e bëj mundin tim personal për me kenë shqiptar më mirë, ashtu siç e bën një vllai im i shqiptar musliman. Është qartë. Okej, Angel, ju lutem Angel, më duhet njoftë edhe për shikuesit që po na shohin, të cilët tashmë kanë nisur fakt të votojnë në sondazhin që ne kemi nxjerrë në YouTube, poshtë ekraneve si zakonisht keni QR kodin, pra një katror poshtë ekranit që e skanoni me telefon dhe ju çon direkt në YouTube. Pyetja është, kritikat për lëvizjen e Deçanit të qelluara apo të gabuara? Ju lutem votoni edhe më tutje. Kthehem te zoti Qoçaj dhe kur po flasim te praktikimi, ja, është një ndryshim i shpejtë, që sa ku jeni pagzuar zoti Qoçaj, që sa ku jeni antarësuar lëvizjen e Deçanit? A jeni pagzuar akoma apo jo? Për para lëvizjes Deçanit. Unë jam kryesit lëvizjes Deçanit. Ne jena në nëntor, e organizatë jo qeveritore, edhe ke me deklaratën që gjithë të dinë bëtërisht, largume për islamit. Po. Na
patëm e denë me formu fejën e shqiptarit, shqiptaria. Mirë, po, në stonë ca tu pyta nuk e këzistën e fejë, nuk e pranujnë e fejë. Do të thëtë krishterizmi është vetëm alternativ, duke mos pos mundësi ta kryonin një fejë të re. A më bjën kështo? Ashtë. Keni menduar të kryonin një fejë të re? Atëherë nuk përbeka që e keni një lidhje shpirtërore me krishterizmin. Du të them se këto debate kanë qënë të thella. Ka pas interes dhe unë ju kam thonë, po, nëse i keni dikun rrëth 100 miliard dolar, mundi me bo një fejë të re, po ndryshë se prodhani. E vëdo, edhe thjesht është, unë ka posë kompërtime... Pra për që është i praktike, keni vendusë të konvertuarim në... Pra për që është i praktike, dhe për atarësye, unë kam trasu ma pastaj këtë rrugë, sepse unë jam i bindur këta që po të them, për shkak të studimeve të thella që kam bërë gjatë 30 viteve, rreth karakterit kombeve. Dhe pse kështenimi katolik do t'ishte maj përshtatëshëm për shqiptarë, sësa për shembul këto që kemi tash. Ne kemi shumë patriot të bektashin. Po, pa tjetër. Shumë patriot të bektashin të dhe si religion kanë dhonë një kontribut të jashtëzakon shumë për kumë. Në rilini komtarë. Me gjithat, për disa aspekte cilat nuk t'kisha dosht këtu me i cek, me ata personalisht i kam diskutu, sepse nuk e konsideroj si diçka... Po, pëse si një bërë bektashin? Për shtarë, ja, tash për... Për shkak të ritualeve, për shkak të shumë aspekteve tjera që në alidhin me këtë kontinent, sepse një Kosovë të rrë jeton në Evropë. A nuk do t'ishte më originalit të ishit bektashi se sa katolik? Jo, jo. Për arsye se historia jonë kërkon edhe prej nesh që dhe ne t'i shërbejmë asaj. Unë mendoj që ne kemi kry një pjesë detyrës në 99-ën. Por tash zëtë...